Ndëshkimi do të vijë nga Zoti, qytetarët masakrojnë Ramën, i zbulojnë planin e frikshëm. Kryeministri Edi Rama ka zbuluar orën e konferencës së jashtëzakonshme, në të cilën do të prezantoj planin e posaçëm për mbrojtjen e qytetarëve nga kriza e energjetikës. Në një postim në rrjetet sociale, Rama shkruan se do të prezantoj planin orën 15, ndërsa shton se ky plan është për mbrojtjen e familjes shqiptare nga furtuna e krizës energjetike. Sot ora 15. Shqipëria përballë rritjes së shumëfish të çmimit në tregjet ndërkombëtare dhe plani qeverisë për mbrojtjen e familjes shqiptare nga furtuna e krizës energjetike, shkruan Rama. Por pas këtij postimi, qytetarët kanë shpërthyer në komente kundër kryeministrit, të cilin e akuzojnë se pas paralajmërimit për krizë, shihet plani vjedhjes dhe shkatërimit të popullit. Plani i radhës, more si mundet kjo ta shkatëroni popullin tuaj? Kujt i shërben dhe si ka mundësi para një viti, Cako ta tregoi këtë, do me thënë se të gjitha këto plane janë të përgatitura, shkruan një komentues. Disa nga komentet e qytetarëve.